pari për t'i dhënë mbështetje të gjithë atyre që sot gjenden në birucat e policisë të Ramës të pafajshëm. Të gjithë atyre që ndodhen në birucat e policisë sepse kërkojnë drejtat e tyre. Të atyre që i kërkojnë kësaj qeverie vetëm t'i japi mundësinë të jenë qytetarë të lirë të këtij vendi, të kenë të drejtat e çdo qytetari të këtij vendi. Në këto biruca policie, ku jemi ne sot, gjenden të mbyllur qytetarë të cilët i kanë kërkuar qeverisë që të mos i gjobis, si që gjobisin bandat, por të japi mundësin që të paguajnë energjinë, faturat e energjisë elektrike si gjithë qytetarët e tjerë. Dije, qytetarët e Kamzës, si që jeni ndjeni, kanë protestuar prapë për drejtat e tyre, drejta që tashme janë bërë publike, dhe përgjigje e Ramës, si në shumë rast të tjera, ka qenë prapë dhuna burgu. E vetëmja fjalë që njefë kërë kryeministër është burgu dhe dhuna. Po dije, studentët që protestonin po për drejtat e tyre, janë rëmbyer nga kjo polici dhe janë futur në birucat e policisë, janë dhunuar, janë poshtruar, sigur t'jenë jo qytetarë dhe student t'i vëndi, për sigur t'jenë armisht t'i vëndi. E njëjta gjë pëndodhë për ditë. Kjo nuk është më policia e qytetarëve shqiptarë. Kjo është policia e Ramës kundër qytetarëve shqiptarë. Policia që dhunon fëmi, që dhunon qytetarë pa fajshën në rrugë për ditë, dhe që ndërko, nderon dhe respekton banditët, juve eskorta banditëve, kjo nuk mund t'jetë me qytetarë. Qeveria dhe policia e qytetarëve shqiptarë, kjo është qeveria dhe policia kundër qytetarëve shqiptarë. Prandaj, duke i bërë një paralajmërim këtyre, që sot e në vazhdim të mos vazhdojnë më t'ju binden urdhrave politikë të Ramës apo Tahirit, sepse kushdo që do të marrë dhe do t'ja urdhra, kushdo që do të zbatoj urdhra politikë, t'jeni të bindur që nesër do të mbaj përgjegjësi personale. Absolutisht gjithse cili nuk do të mbulohet do të nesër në justifikimin e urdhrave, po do të mbaj përgjegjësi personale duke filluar nga me i fundit deri tek kreu i policisë.